Dhuna psikologjike, por edhe ajo fizike në familjet shqiptare nuk raportohet. Grat dhe vajzat i druhen një dhune më të madhe më pas nëse e bëjnë këtë. Griselda Rema, aktiviste, thotë se në komunitetin rom dhe egjiptian kjo dhunë është në përmasa edhe më të mëdha. Dhe guximi për të folur fatkeqësisht shtypet çdo ditë. Ka shumë gra, nëna dhe vajza të cilat dhunohen, por dhuna shpesh tek ta nuk tregohet, madje asnjëherë dhe nuk denoncohet. Kjo për vetë faktin se nuk kanë mjete të cilat mund të aksesojnë për të denoncuar dhunën, por ka dhe nga to gratë të cilat e fshehin nëse dhunohen. Blerta Çani nga Fondacioni për të drejtat e aftësisë së kufizuar tregon iniciativën e fundit të ndërmarrë ku fal teknologjisë 70 gra të identifikuara si të përjashtuara do të përfitojnë akses në shërbime përmes smartphone-ve të lidhur me internetin dhe të aplikacioneve që mund të denoncosh dhunën për të kërkuar ndihmë dhe shërbime. Zakonisht nuk e identifikojnë dhe nuk e raportojnë dhunën, pasi nuk kanë informacionin e duhur, nuk kanë mjetet e duhura, nuk kanë shërbimet mbështetëse të duhura që t'i mundësojnë që të raportojnë apo të denoncojnë dhunën. Dhe pikërisht është ardhja në ndihmë përmes teknologjisë këtyre grave dhe vajzave nga këto grupe të përjashtuara me qëllim që të rrisin mundësinë e tyre për të raportuar dhunën dhe për të lidhur me shërbimet ekzistuese që ekzistojnë në vend. Delegacioni i Bashkimit Evropian në Shqipëri, në partneritet me UN Women, ka mbështetur nismën së bashku me Fondacionin Vodafone Albania. Ky e fundit përmes aktivizimit të aplikacionit Bright Sky, që do të bëhet publik në datën 8 mars, do të jap mundësi të gjitha grave të kërkojnë raste dhune, ndihmë dhe shërbime të shpejta, në mënyrë diskrete dhe pa u kuptuar nga partneri.